Anëtarësimi i Maqedonisë në Bashkimin Evropian do të përmirësoj marrëdhëniet ndëretnike. Këtë teze e paraqiti sot në Tetov ish-kryetari i Shkupit Trifon Kostovski, i cili madje mori si shembull Belgjikën dhe mënyrën në të cilën zgjodhi problemet pasi që ka hyrë në Bashkimin Evropian. Një numër i madh i shteteve në Bashkimin Evropian këto çështje vetëm se i kanë asimiluar. Pra këto probleme atje nuk ekzistojnë. Shembull tipik është Belgjika, e cila gjatë kohë ka pas probleme ndërretnike, por pasi që tani është pjesë e Bashkimit Evropian, këto probleme më vetëm se janë varrosur. Kisha pasur dëshirë që kjo gjë të ndodhë edhe tek ne. Zëvendës ministri i Mbrojtjes Bekim Maksuti tha se çështja e emrit të shtetit është problem kyç në integrimin e vendit në strukturat euroatlantike. Ai nuk anashkaloi raportet ndërretnike, por thotë se nuk janë pengesë për integrimet. Në Republikën e Maqedonisë këto marrëdhënie duhet ti përgdhelim dhe ti çojmë më para në drejt rrugëtimit në NATO. Sipas kryetarit të Këshillit Evropian të Maqedonisë Ismet Ramadanit, përkeqësimi i marrëdhënieve ndërretnike në vend po vje si shkak i politikave jo të mira. Unë definitivisht jam i bindur se politika është ajo e cila i rregullon dhe ndikon në raportet ndërretnike dhe që mund t'i prish kohë pas kohë duke kriju pra inskenime të ndryshme. Aledin Demiri ndërkaq jep shembuj se kur dhe si politika tensionon, si thot ai, qëllimisht raportet ndërmjet etnive në Maqedoni. Po nuk është rrisi kjo, po edhe çdo herë kur afrohen zgjedhjet, VMR dhe PML hynë në variantët e nacionalizmit pak më ekstrem, për arsye se gjithë kohës të verisjes ka një nacionalizm më të butë, dhe kjo është ajo që u siguron mundësi që të ushtroj një nacionalizm në të tipit. Maqedonia është e Maqedonasve, instalimit të një shteti unitar në një rafsh multietnik. Partitë shqiptare e përdorin, po e përdorin në një ilegalitet. Në ilegalitet, në tubimet ku nuk ka, Maqedonas ku nuk ka, kamera, ata flasin për unifikimin e shqiptarëve, për bashkimin e shqiptarëve, për votat shqiptare, për hisën shqiptare dhe kështu me radhë. Këtë qëndrim u shpreh gjatë një debati në Universitetin e Tetovës, ku për temë ishte zgjedhur ndikimi i proceseve integruese në marrëdhëniet ndërretnike.